Një masiv shkëmbor ka rënë nga faqa e malit në lagjen Mangalem të Beratit dhe ka bllokuar për disa orë njërin krah të aksit rrugor kryesor. Rreth orës 6 të mëngjesit të së dielës, pranë kishës së Shënmërisë, është shkëputur një masiv shkëmbor rreth 7 metër kub dhe ka bllokuar qarkullimin e automjeteve. Për fat, rreshqitja e gurve nuk ka shkaktuar dëme në njerëz apo automjete. Bashkia e Beratit ka bërë të mundur largimin e masivit të gurve dhe dherave nga rruga, duke bërë të mundur që të rifillojë lëvizja automjeteve.